tako mi je tam vršno, kaže nešto malo. Tako su, kaš kuval što si kaš kuval, mjer, bo tane to tije prejdite, sva to mi nije. Не велят ли им режат? Ne sot së bashku me ministrin dhe deputetën Krasniqi jemi dalë, kemi vizituar udhëheqjen komunale, shtabin e krizës, po ashtu edhe vendet e caktuara në cilat për të parë pasojat e asaj që ka ndodhur të dy të fundit, sidomos mbrëmë. Unë në emër të bashkëmëtorëve të mi dhe herë shprehje minjoje udhëheqjes në kryetarit të gjithë drejtarëve, të cilët në mënyrë të vazhdueshme, sidomos mbrëmë, kanë qenë në krye të detyrës me së bashku me qytetarët e Malisheves për të zvogluar dëmet nga vërshimet të cilat tashë dy ditë në Malishev janë më theksuara. Si që dini, këto vërshime kanë kapluar disa qytete dhe komunat Kosovës, kanë dalë grupe në përgjitha vendet e qytete Kosovës ku ka më shumë të dëme. Malishev llogaritet që një nga komunat më të goditëra nga këto vërshime, dhe ne u njoftuam për gjendjen aktuale këtu. Mbi gjitha e rëndësishme kësa e krejt që fatmirësisht nuk kemi asnjë dëm njerëzor, nuk kemi ndonjë fatkeqësi njerëzore. Ndërsa të dëmet materiale, siç e tha në kryetari, përmes procedurave që duhet ndiqen, ne u njoftuam që komuna ka krijuar komisionin dhe shpejt do dalë për të inspektuar dhe për të llogaritur dëmet e shkaktuar biznisit të komunës Malisheves. Dhe natyrisht në respekt të procedurave ne presim shumë shpejt që komisioni komunal ta bëjë vlerësimin e dëmit dhe sa më shpejt të dërgojë në qendër. Siç e dini, qeveria e Kosovës ka përgatitur një fond emergjent, situatën emergjente, dhe ne atje do të jemi që sa më shpejt të ndihmojnë bizneset, ekonominë familjare e bujqësore për dëmet të shkaktuar nga vërshimet të marrin dëm shpërblimin e merituar. Aq më tepër kjo është urgjente për faktin që Kosova dhe Malisheva ka kaluar një vit shumë të rëndë nga pandemia dhe ashtu kështu biznesi, ekonomia familjare dhe bujqësia ka psuar dëme. Kjo tani vetëm ka renduar këtë situatë dhe ne do të në koordinim me komunën besoj shumë shpejt do të fillojmë me sanimin e këtyre dëmeve. Ajo që unë interesova ishte Malisheva ka disa nyje kritike në cilat në këso situata gjithmonë janë të rrezikshme. Një nga ajo është ato që e procesojnë në kryetari Diga dhe po shpresoj që me angazhimin edhe të qendrës të emergjencave tona kombëtare të ndihmohet komuna për atë sa ka mundësi edhe nuk mund të mbulon ka kapacitetet komunale. Edhe në kryetari ju uroj edhe ju shprej minjoje falenderim për këtë angazhimin juve dhe stafit juve që jeni duke marrë. Ju tani në fakt, ju si Malisheve jeni në emergjencë, po thuaj që një vit nga kriza në krizë, dhe kjo edhe herë tregon gatishmërinë në prezencë ju mbrenda qytetarëve, më së miri ka treguar që keni dhënë provim të jashtëzakonshëm për punën që keni bërë deri më tani. Sa janë duke u përballur me shira të shpeshta dhe të dendura, dhe por nota e mbrëmshme ka qenë jashtëzakonisht natë gjatë dhe natë kritike për shkak të rreshjeve të shumta të shiut të pandërprerura që kanë qenë. Dhe ne kemi qenë në kontakt të vazhdueshëm pothuajse deri në orët e para të mëngjesit, deri në orat 6 mëngjesit personalisht me ekipin kanë qenë në teren, duke vëzhguar dhe monitoruar gjendjen dhe duke intervenuar sipas kërkesave të qytetarëve, që kemi pasur edhe kërkesa për intervenim natën e mbrëmshme. Tani siç po shihni gjendja ka filluar pak të
qetësohet, por që mbetet rreziku permanent sepse liçeni është shumë i fryrë dhe çdo moment mundet të na sjellë të lashe të reja. Unë e falenderoj sot zotin Limaj me bashkëpunëtorët, me ministrin dhe stafin e tij që kanë ardhur me na në shtet në këtë drejtim sepse komuna Malisheve tani më ka për obligim institucionalisht që këto biznese të cilat kanë psuar dëme ekonomitë familjare më një herë ditën e nesërme do të fillojmë të trajtojmë sepse procedurat administrative veç sot i kanë përfunduar dhe nesër do të jetë komisioni tek bizneset edhe ekonomitë familjare, si edhe dëmet tjera në infrastrukturë që janë bërë për t'i vlerësuar dëmet të cilat janë shkaktuar nga vërshimi. Edhe njëherë, zotë Limaj, faleminderit për mbështetjen dhe për krahen që sa djeni me ne edhe me qytetarët e komunës Malisheves. Deri me tani kemi vetëm një kërkesë për evakuim dhe strehim dhe jemi duke i kryer procedurat. Kërkesa tjera nuk kemi për momentin, por që jemi duke i monitoruar situatën dhe secilës kërkesë, secilës shqetësim që do të na vijë, do të trajtojmë seriozisht dhe do të japim zgjidhje. Kemi të gjitha në dispozicion, jemi veç drejtoria e emergjencave duke u marrë me këtë problematikë. Po besoj se gjithçka do të shkojë mirë në këtë drejtim dhe do t'ja dalim. Figurim,